Dhuna ndaj grave është një fenomen që prek jetën e shumë femrave shqiptare. Me gjithë fushatat e ndryshme sensibilizuese, dhuna psikologjike apo fizike ndaj grave mbetet një fenomen shqetësues. Por kjo situatë bëhet edhe më problematike kur transferohet në parlament. Dhuna psikologjike e shoqëruar me fjalor denigrues ndaj figurës së ligjvënësve ka qenë në qendër të komunikimit politik për gjatë 25 viteve të fundit në sallën e kuvendit. Kjo u përsërit edhe në seancën e kaluar midis kryeministrit Edi Rama dhe femrave deputete të Partisë Demokratike. Në përplasjen midis mazhorancës dhe opozitës në foltoren e parlamentit, nuk mungoi edhe fjalori fyes ndaj grave deputete. Për këtë arsye, një grup deputetesh dhe eksponente të Partisë Demokratike protestuan përpara kryeministrisë. Ato e cilësuan fjalorin e kryeministrit Rama si denigrues ndaj figurës së femrës. E si pretendojmë ne që të kemi një demokraci të shëndosh dhe barazi gjinore në vendimarrje, ku kemi një kryeministër që përdor gjuhë halabakësh drejt grave. Kot nuk thonë që një burrë që nuk krijon dot një familje të shëndosh, nuk mund të krijojë kurrë një shoqëri të shëndosh. Kur dhunohet një mandatuar, kur thyhet një deputete, po qytetarët dhe gratë në veçanti, kush i mbron sot? Kur arrin të thyesh shoqëron një grua, një deputete, një nën, ti me siguri nuk e ke fare problem që edhe të mashtrosh shqiptarët. Sekretarja e marrëdhënieve me publiku në Partinë Demokratike, Grida Duma, e vlerëson Edi Ramën si të papërgjeshëm në funksionin e tij si kryeministër, kur fyen femrat deputete në kuvend. Ti jesh në majën e shtetit, ti jesh kryetari i shtetit, është akt i madh përgjegjësie. Një akt i madh përgjegjësie që të ndalon dhe ndalon një kryeministër që të qohet dhe të përdridhet nga përgjegjësia vet, duke ngatruar mostrën me motrën. Në fakt nuk ka pasur asnjë rast në histori që bashkohet mostra me motrën, po ky s'ka motër. E pra se nuk bashkohet mostra me motrën dhe nuk mund t'i përdridhesh përgjegjësisht politike, por je duke shkaktuar agresivitet në këtë shoqëri, ndodh që në atë liçenin artificial atje, ku shoqëria civile, ajo që ka dalë për t'i dhënë votën këtij kryeministri, ajo zonja, që është futur në grevurie për t'i dhënë votën këtij kryeministri, është polici i tij që tërhiqet nga krahët, mbahet me zorë se në sy të kamerave. Ai do sërish çfarë? Ti gjuaj. Ky është modeli që po prodhojmë. Ky është modeli që kemi ardhur sot, pak apo shumë, por shumë ata që po na ndjekin, për t'i thonë nuk i gjuhet më as nënës, as këtë Shqipërie që kemi nën. Antarja Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak të Tiranës, Rejla Bozdo, theksoi se gratë që punojnë në administratë ndihen të dhunuara nga mënyra e komunikimit të kryeministrit Rama dhe funksionarëve të tjerë të qeverisë. Shumë gratë, cilat ishin administratore të kompanive, ja kaluan administrimin kompanive të tyre, djemve apo bashkëshortëve, sepse fjalori përdorur i terrorizoi. Ai nuk mendoi për gratë kur ndërtoj aksionin e tij. Nuk mendon asnjëherë për gratë, por ndërton fjalorin me të cilin i drejtohet të gjithëve. Ky është një kryeministër që jo vetëm gratë nuk i do, sepse ofron një realitet verbal të ndryshëm nga ai që propagandon, por ky nuk do individin, ky individin e urren. Ne do të dalim nga kjo krizë psikologjike ku ky kryetari i krizës na fut çdo ditë. Protesta e forumit të gruas demokrate erdhi pas fyrjes nga kryeministri Edi Rama në foltoren e kuvendit, siç pretendoi Partia Demokratike. Ajo që vjet re shpeshherë në komunikimin politik në kuvend dhe në hapësira të tjera të diskutimit është fjalori banal dhe denigrues që figurat politike përdorin kundër njëri tjetrit, duke mos kursyer as femrat.